Më 7 mars, përfundon mandati I rektorit të Universitetit Aleksandër Gjuvani të Elbasanit. Rektori I këtij universiteti, profesor dr. Liman Varoshi, shprehet se janë në pritje të udhëzimeve nga ana e Ministrisë së Arsimit dhe Sporteve për të shpallur zgjedhjet për rektor dhe struktura drejtuese të tij. Sapo ministria të na sjellë udhëzimet përkatëse, ne jemi të gatshëm që të ngrem të gjithë infrastrukturën e duhur për shpalljen dhe organizimin e zgjedhjeve, thekson rektori Liman Varoshi. Ende nuk kanë na kanë ardhur ato udhëzime përkatëse që vinë në raste të tilla. Dhe në momentin që këto udhëzime do të vinë, patjetër ne do kemi rast të bisedojmë për procedurën që do të ndiqet. Pra deri tani ne nuk kemi asnjë lloj udhëzimi, asnjë projekt rregullor nuk na ka ardhur. Kështu që unë s'mund të diskutoj me ju për një problem që Ende nuk është çelur, se nuk I çelim në zgjedhje, nuk hapen nga në zgjedhje, zgjedhjet I hapë Ministria e Arsimit dhe Sporteve. Në momentin që ata do të çelin të proces zgjedhor, në atë moment pasaj, ne do të njemi më nga pranë me të gjithë treguesit do të parakuptoj ose do të përmbajnë vetë vete I gjithë ky proces. Që parakupton zgjedhjet që nga shefi I departamentit, dekani, rektori, apo për antarë të senatit, etjere. Por, jemi në rrëfana që ne ende nuk I disponojmë këto të reguës që do të përbëjnë këtë regulore, e cila do të orientoj kretë këtë proces. Sa po di kemi, me njerë ne do të bashkëbisedojmë. Duhet theksuar fakti se rektori Universitetit Aleksandër Gjuvani, profesor dr. Liman Varoshi, nuk do të jetë kandidat për rikonfirmim, pasi është zgjedhur dy mandate radhasi.